Meta kundër ndryshimit të kufive Kosovë-Serbi, cënon stabilitetin. Presidenti Republikës Ilir Meta ka reaguar për herë të parë për debatin mbi korrigjimin e kufive mes Kosovës dhe Serbisë. Në një intervistë Meta ka deklaruar se dialogu Serbi-Kosovë është ndërtuar jo për të ndryshuar realitetin, duke u shprehur kundër ndryshimit të kufive. Çdo diskutim dhe debat që ndihmon në kuptimin dhe pranimin e këtij realiteti është i mirëpritur. Çdo devijim nga ky realitet përveç se provokon emocione dhe retorika populiste nuk sjell dobi, shkruan kreu i shtetit. Meta ka thënë se nuk duhet të cënohet sovraniteti i Kosovës që tashmë është i njohur ndërkombëtarisht, ndërsa mbështeti qëndrimin e qeverisë shqiptare.